Kjo fushati ka ndezur plotësisht motorët e saj, një lajmi hidhur pushtoi dje në fakt botën e medias. Nebil Çika, gazetari veteran, ndroi jetë papritur dhe natyrisht që ky ishte një lajm i cili na la pa fjalë të gjithëve ditën e djeshme. Nebili ka qenë aktiv në shtypin shqiptar, ka qenë aktiv në studio televizive, në këtë studio të Spotlightit, gjithashtu ka qenë prezent dhe ka qenë kontributor i këtij emisioni me debatet që ka zhvilluar. Me Nebil Çikën mund debatoje dhe mund debatoje ashpër, por ama nuk e bëje dot kur armik. Sensi i tij i drejtësisë dhe i dinjitetit besoi është ajo çfarë do të lërë midis ambientit ton të gazetarëve që jo gjithmonë i ka parasysh këto, le të themi, këto veti, këto merita të një njeriu. Vetë Nebili, duke filluar nga dita e djeshme, ka nisur një udhtim të ri, por natyrisht që ne do ta kemi në kujtimet tona. Udhë të mbar, Nebili.